Kosova është e vendosur që të vazhdoj dialogun dhe ne kemi vazhduar të bashkëpunoj me vendet fshinje, përfshirë Serbinë, e cila ende nuk ka kërkuar falje për krimet e kryera në rajon. Kjo fazë e dialogut është një kapitull i ri për Kosovën, por ne kemi linja të kuqe se çfarë nuk do të vihet në diskutim. Nuk e diskutojmë kurse si statusin ton final. Kosova është vend i pavarur, po ashtu, lëvizjen e kufijve nuk do ta pranojmë në asnjë mënyrë. Nuk do të pranojmë në Kosovë as modele si ajo Republikës Serbe në Bosnjë, sepse ne duam ta mbrojmë Kosovën. Këto konsensione ne kemi bërë me planin e Atisarit. Një çështje e rëndësishme është edhe ajo e personave të zhdukur. Serbia duhet të tregojë se ku janë të zhdukurit.